nësa do të ketë një opcion, po themi, uh, që ka pak gjasa të ndodh, po, po të ashqyrtojmë si opcion, që nuk do të votohet nësër nga opozita. Qëfar do të ndodhë me reformën e drecësi? Qëfar do të ndodhë me organet e vetingut? A, a në qoftë të se ndodhë... Po naturisht nga, nga, nga dalsi, nga dalsi se do të pregatitemi për të zhvendosur, për të transferuar nga një shtëpi në, në një, një shpi tjetër, mund të na duen ndryshime ligjore ose edhe nën ligjore, me qëllim që të kaloj gjithë shka në i gjithë këllëgjë dhe këllëpa. Ka si e në ngërë shumë të mda në sistemi në gjyqësorë, si pas të dënave të grumbulluara, rezulton se ka një rritje eksponencialet të qështjeve për gjyqëtare dhe prokuror nga 2016 viti kur ka njësu reforma në drejtësi, dhe në mes të viti 2021, kur janë bledur këto të dëna. Për shkak të rritjes nga rkesës, ka një zvaritje të mëtejshme, gati tre të kohës mesataret për fundimit të tyre. Që do të thotë, ne nuk po i shqyrtojmë qështjet shpejt në këtë periud gjyqtarë sot gjykon nga 200 dhe i në 2000 dosje për një vitë, të duke normale? Absolutisht jo koa mesatare për gjykimin e qështjeve në rastin më të mirë është mbi një vit, ndërsa në rastin më të keqë, 5 vite si që janë dosjet në gjykatën e lartë. Si pas të dënave nga kshili lartë gjyqësor, bëhet me se nga 408 gjyqëtarë që duhet ishi në detyrë, vetëm 227 janë aktualisht pjesë e sistemin. Nga anë atjetër në prokurori, kshili lartë i prokurorisë nga trupa prej 321 magistratës, ka humbur dheri tani 82 prokuror si pasoj e shkarkimeve, pezullimeve dhe doreqeve nga vetingu magistratura ka po ashtu probleme me hartimin e ligjit. Nga 2021 në 2022 është më e zymta situata në sistemin e drejtësisa i përket prurjeve të reja nga shkolla e magistraturës, kjo përshka të ndryshimeve ligjore në kuadrët paketës e reformës në drejtësi. Do të zgjidhe ndo njerë gjitha këto probleme duke si do të namarin zvarë për vitet të tëra, për shumë vite, për djetra vite, dhe risa ne të kemi atë drejtësin e re të cilën cilë ndoshta me pritë shmërit të gabuara e pritëm shumë të shpejtë? Shumë e drejtë në juaj edhe të gjithat zënat që ju solët këtu, ne e pritëm me shumë të shire reformën e drejtësi edhe e pritëm dhe me një fare entuziasmi. Prisnim rezultate. Dhe prisnim, akuma prisnim, rezultate, prisnim tani... rezultate shumë të shpejta. Por, të themi të drejtën, ka disa faktor që bëhen bashk edhe kanë ndikuar në gadalsimin e reformës në, në drejtësi. Në variantin më të mirë, më optimist, sa vite do duhet që ne të shojmë atë drejtësi për cilën u investuaj gjithë shteti shqiptar gjatë gjithë tyre viteve? Pas 10 vjetës, pas 20 vjetës? Unë nuk mund të them me kohë të sakt, por mund të alimë me, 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 me faktor të tjerë ne jemi në situatën që po bëjmë fajtore reformën në drejtësi për problemet që po dalit. Ne nuk po fajsojmë edhe kur themë. Reforma në drejtësi ka pasur gjithmonë njërës të cilët e kanë anate muar mënyrën se si po bëjë. Po, po duhet këtë disa njërës që të evidentojnë problemet që ajo nëzori. Edhe të nëzjeri mësimet e duhura. Ti korigjojmë në ko. Ti korigjojmë në ko. Se në qofë se ne do të përqëndrojmë edhe do fiksojmë vetëm të dizajnë i saj për të goditur dizajnin, sepse aty goditet nga themelet, atere ne ku do arim? Do arim që të lëm një shoqëri me problematikat që egzistojnë dhe që kjo reformi kanë zjerë? Pra, shikoj një keqë kuptim,